Știe să ne obiectite timid. Vetëm ne duhet të kemi parasysh dy faktorë. E para, Komisioni Jetimor është ngritur për të shkarkuar presidentin. Dhe presidenti, të nderuar koleg, shkarkohet për shkelje të rënda. Jo për çdo lloj shkelje, thotë Kushtetuta. Tek objekti i hetimit janë shtuar edhe 8 shkelje të tjera. Unë gjykoj që këto janë shkelje, por unë nuk gjykoj dot nëse janë të rënda apo të leta. Ne nuk kemi mbledhur këtu për t'i dhënë vërejtje me paralajmërim. Në qovë se ish ka shkelur rënd, kemi mbledhur për të shkarkuar. Kjo është pikpyetja ime, gjithsesi, unë mendoj që hetimin komisionit duhet ta vazhdoj mbi bazën e kësaj shtese të objektit që propozon zonja Bushka. Faleminderit.